shkencë edhe për objektivizëm apo për kërkim shkencor. Pika e dytë të cilën ne e kundërshtojmë dhe unë do të bëj një përmbledhje në fund. Financimi dhe selektimi politik i financimit. Pra, financimi i shkencës do të varet nga kryeministri. Në një ligj të tillë, fillimisht ka një projeksion relacioni projektligjit që thot investimi për shkencën do të arrijë në 2030, që duket që është programi elektoral i Partisë Socialiste, në vetëm 0.162% të GDP-s, që do thot edhe Shqipëria e vitit 2030 do të investoj 10 herë më pak se që investojnë sot vëndet e rajonit, si Serbia, le më vëndet e bashkimit Europian. Dhe nëse parashikohet kaq investim i ulët për shkencën, si që thot projektligji, e para miratimi ligjit nuk do të kishte fare kuptim, se ti s'ke ndonjë ambicie për të bërë kërkim shkencor me kaq pak para sa jetë, dhe e dyta, nëpërmjet konceptit të centralizimit dhe vlerësimit politik, kjo do të çojë në mbështetjen vetëm të një grupi të kufizuar, të seleksionuar të komunitetit akademik për kërkim shkencor dhe do të zhduki parimin që dia në universitetet duhet të mbështesi krimtarin e çdo pedagogu. Pra çdo pedagog duhet ketë akses në financim për kërkim shkencor. Pra me këtë projekt ligj nuk ka financim po nuk i pëlqeu qeverisë, nuk ka kërkim shkencor që të kundërshtoj politikat caktuara ekonomike, sociale, bujësore apo teknologjike, dhe do të jetë mash, pra Ministria e Arsimit sot apo një Ministri Shkencë e Nesër, që do t'i vlerësoj këto kërkime shkencore. Kjo situatë është tragjike për universitetet publike. Imagjinojeni si është për universitetet private, ku mjafton që qeveria të mos doj pronarin e universitetit dhe gjithë pedagogët me tituj, të gjithë departamentet, të gjithë ata që japin kontribut me grada shkencore dhe me tituj në këto universitetet do të marrin zero para, sepse Edi Ramës nuk i pëlqen pronari i një universiteti privat. Ndërkohë që edhe në universitetet publike do të ketë selektime në bazë të atyre që do të shëndrohen pastaj në patronazhisë të politikave të qeverisë për të arritur që të marrin fonde të kërkimit shkencor. Kuptohet që Ministria nuk mund të bëjë vlerësim të projekteve dhe të kërkuzve, sepse është një institucion politik ekzekutiv, çka e masakron kërkusin politikisht të padëshiruar në një vend të vogël si Shqipëria. Dhe kjo bie ndesh edhe me parimet bazë të shkencës që i kanë përcaktuar dhe vetë në nenin 4. E treta pse kundërshtojmë këtë ligjë, është shkelja e kushtetutës së Republikës Shqipërisë, por edhe krijimi i një ligji që bie ndesh me dy ligje tjera në fuqi. Pra bëhen tre ligje që rregullojnë të njëjtën gjë dhe që nuk thonë të njëjtat gjëra dhe që bien në kundërshtim me njëri tjetrin. Konkretisht, ligjin për arsimin e lartë dhe kërkimin shkencor, lexojeni që në titull të ligjit të arsimit lartë, ju e keni ligji arsimit lartë dhe i kërkimit shkencor. Pra, kërkimi shkencor sot rregullohet me një ligj, dhe ka ca institucione që burojnë nga ky ligj. Si është e mundur që ti do krijosh institucione paralele, pa i shfuqizuar këto, ose pa i ridimensionuar këto kompetenca që kanë institucionet aktuale të kërkimit shkencor. Në kundërshtim me kushtetutën, bie me nenin 58 të kushtetutës për lirin akademike, që përcakton liria e krijimit artistik dhe kërkimit shkencor, vënja në përdorim dhe përfitimin ndaj arritjeve të tyre janë të garantuara për gjithë. Dhe duke monopolizuar dhe politizuar, tashmë nuk janë të garantuara për të gjithë. Aq më tepër ku në nenin 3 të ligjit të arsimit lartë thuhet që liria akademike bëhet në universitete dhe garantohet nëpërmjet veprimtarisë mësimdhënies, kërkimore shkencore apo veprimtarisë krijuese. Pra automatikisht e ketë të përcaktuar se kush përbën të drejtën për të bërë kërkim shkencor dhe për të pasur liri akademike për këtë kërkim shkencor. Nga ana tjetër, ligji i arsimit lartë që sot rregullon kërkimin shkencor
I ka të qarta institucionet të cilat meren me të. Për shumë përcakton këshillin e arsimit lartë dhe kërkimit shkencor. Përcakton që universiteti është baza e kërkimit shkencor. Përcakton në nenin 18.4 që universiteti zhvillon kërkim shkencor bazë të zbatushëm veprimtari krijuese. Përcakton institute kërkimore shkencore. Përcakton qendra kërkimore shkencore. Ku do shkojnë këto? Pra, ai lidh do jetë prapë në fuqi. Çfarë do ndodhi kur ti krijon qendra dhe institute paralele? Nga ana tjetër hedh poshtë gjithë sistemin e gradave dhe titujve shkencor. Tashmë s'do të ketë më vlerë doktori, profesori, profesori asociuar, krijon ca grada të tjera, krijon grada shkencëtare meritus, kërkues i lartë, kërkues i mes, pra janë gjëra që nuk përputhen dy ligjet dhe kush do ta bëj këtë kërkimin shkencor? Se pedagog